me llafe, o Jo shok. një sekond. O Ne, shok, ti që, ma bedhi o vlla, o vlla, ti ma bedhi, ma bedhi është Po, me ne çka keni. po vlla, nëse Qa kam keni unë? na i gjë, sqarojeni vlla pse na vënë siklet ne. Qa kam unë? Unë Pe. Ore, i nis live Nazarit, Nazari se pranon vlla. Po si pranojnë? Live Laçani se pranon, dy orë diskutojmë unë, live se pranon sepse po ja, po mos rriti po s'pëlqen muhabet. Ik, unë unë i ik o thash vlla, fjalë, dil vetëm. O unë i vlla. thash Aha, fjalë those e po those mia. pse po rrish aty, o vlla. Ishte Jo po ma e bedhi, vlla, o po. më futëm mua dhe ti the me unë dy llafe. Po Unë i çfarë thash them fjalë vlla? Na e mia. dëgjojnë edhe publiku, edhe të gjithë. Po profesor. Unë Fabio Qa Dushku se kam përmendur ndonjëherë. po. Zero. Se s'dua ta përmend, ore. Jo për ndonjë gjë tjetër. Se s'kam arsye, po të më japi arsye e përmend. Po shok, Kaq, po kaq, mirë Nëse o vlla. vlla, do t'i lënë do ma bedhi o Kam profesor për arsye të të zotin. përmend, po më dhjet të përmend vlla se kam problem. Mos më jep arsye, shiko punët e tua. E lirim të shpejtë e kaq. Mos më jep arsye, se po më dhjet të përmend. Po deri më sot të kam përmendur. O, sa Kaq, më kaq nga je vlla. po shok, më ra fshia. Pa ja pun përgjigjem, pse merresh me këta ti? Merre na unë. Ore ti shok, ju jeni të rritur o profesor. Po Nuk jeni shumë, kalamaj. ore Abir, Tani, ti tani, si je edhe ti profesor? nuk je, edhe ti nuk je i vogël vlla, se edhe ti po Po, rrije. po, si po rrije, o, si po Po ti rrije, po çfarë? rrije, aty ti Laçiani, po rrini vlla babalja, edhe ai flet në ajër kot. Se Po, unë se si kam po rrini përmendur ne, vlla. si po rrini ne profesor? Se unë nuk e kam përmendur, e kupton? Edhe i thoj, jo vlla, po Po të bësh muhabet për njerëz të O tjerë, vlla, mund të tash rrinë flet live, ajo se ne, unë fleti këtej, Kur gjë rrika që ty në profesor ç'a live, ndodh. O nuk profesor flas si për ç'a ndodh. Laçiani. O profesor Unë si kur ç'a dua ndodh. të flas Flet për ajo ne, njerëzit, vlla, fleti hap këtej, live muhabet tim, është me hap sqaru live gjërat, tim. o vlla. Problemi është Tash ja keni problem me njëri tjetrin, vlla, se unë gjërat me njëri tjetrin. Aty kemi ne vlla pastaj. Po E bëni s'po. çfarë doni. O Ti profesor, Pra sqaroni. qa problemi kam unë me atë asaj me mua shok. o Po Po vlla, ha, tash si po e del di, po flet ajo po e di dalin Ja, si jo gjë po. më pak bëti o profesor çuna, ty. o Ne Di si kemi një gjë, orë pa i themi aty, do që s'ka gjë me ty. Kaq, kam Se muhabet, unë kështu jam nuk unë s'ka jam gjë. më i Po larg shumë se mirë, këtu. ja. ky Unë thot, jam ky thot po unë rrini jam ju. a Po si po doni Po rrini? sa se ti kam jo të fare, botës. ti ku dëgjon, valla, bëni çfarë doni, Po çfarë do Unë them. jam më i larg se këtu. Unë i thash fjalët e mia, i thash në qoftë se ai e ka pas për ty, le të hedhë në supet mia këtë gjë. Unë e di se Po ti ke s'ka pas. shanse, nuk e kam përmendur ndonjëherë, se përmendso jo fare zero. Ti a e ngjove kur Nuk e e thash unë këtë përmend. gjë? A e ngjove ti kur e thash unë këtë gjë? Po jo vlla, ky vje këtu, vje kështu, s'di as fare se çfarë flet ti. Ore ta nisa 5 herë live-in ore Aver, Po ora, pranoje. vlla, po si ta pranojnë ty live-in edhe kur kur situata është në nxehtë Po kështu. pranoje, pse mos Po ta pse, po pranosh? pse çfarë jam unë Se ti legen? mua, Aver, po jo ti muhabetin për mua po e pranon. Jo, jo, s- jo vlla, se unë po i them, o Po po e Fabio, pranon ose je dy o orë vlla, aty re Aver. okej, ti profesor po e pranoj. Ti ngjoj muhabetet, pastaj hajde flit vlla. Ti s'ke ngjuar si muhabet vlla. Jo re po dëgjoj se aty isha re, se po Po shikoja, po nuk ke po, dëgjoja. nëse ke ngju pra ke bë gabim pra që ke ardhur me këtë lloj muhabeti edhe me këtë lloj toni. Ke bë gabim të madh. Nëse ke ngju. Se as nuk Ne nuk ne, ne nuk e tham ke drejt. tani Jo vlla, re po vlla, di unë s'po unë, them se po dajt shok, aty këtu në është çat, Unë tani unë sa e unë thash, live-in unë ma e thash që pranon. Po kam di se qenë është duke muhabeti pa këtu e live-in profesor, atë, këtu është kam hipse qenë duke brava, pa hipse live-in i brava, kanë po thonë, po mirë qofse sa Ore, ma qofse ai pranon ka live-in, mua t'ja them Hipta se të brava, me sy hipse të aty sa i po brava. fliste. O, ore, dëgjoj sekond, o, o Laç. O Ai vlla, ka folur njerëzve që rrinin tek live-i jot, që rrinin te live-i Nazarit, që rrinin te live-i Babales, edhe O e profesor, kushton i unë po fol iki janë vlla aq se s'du shumë person. muhabetesh fare më, Të që flasë do unë merr krau im, më merr WhatsApp vlla, do ta Ore, jam marr të shumë hapi dakord, WhatsApp, po futi përderisa flisin unë e se unë thash, jam në në tjetër, qoftë du se të e rri shoh këtu me live. hapër për ty, Nuk kam le nerva për bjem zotin, pa kam të e mia. kam jam fokusuar në Ti vend me tjetër, kuptimin profesor që për unë e zotin. di që unë isha të të pat në atë Ika live o ty që çika o s'kishe Laçiano, lidhje profesor kur gjëra nuk e vonë di. zemër. Ika Prandaj, pa, Tere ika Babale. vlla. Ju rujt Ika vlla, Zoti. nuk du kështu muhabetesh Ku fare, do nuk du të veshe? kam me njëri fare vlla. Do të marr WhatsApp, marr atë WhatsApp, sqaroni gjërat vetë vlla. Po ti ke 3 orë që po rrihen muhabete të tilla. Po rria Ore unë ti ato, kishe vlla, me 3 atë orë po që të po mbrota rrihen ty muhabete të që tilla. mos shante ty dhe që mos zish me ty se s'ke faj ti. Prandaj po rria o profesor. Edhe ky tjetri ashtu po i thoshte, edhe ky tjetri ashtu po i thoshte. Tash ti Po vjen këtu na mirë. akuzon ne o vlla. Ne s'dim me ka të futemi vlla, mos futemi atë, mos futemi me Ore këtë, s'po mos ta futemi me këtë, çfarë do bëjmë ne o vlla? Ore futu me këtë doj qefi o vlla. Me këtë doj rroçka aty futu. Kur të thoj i pari profesori i kështu i thoj pusho. O Thoja zotri, vet. ai Stop po vlla. fliste pa emra. Edhe po thoshe për videon tate. Edhe unë i thash ti ke për Valla. profesorin o shok. Po. Mu ti e përmend dhe tha se përmenda unë. Tani te GoFondi të erdhi, pse si vazhdo te GoFondi ti hedhësh 200 euro. Apo 300 apo 400 apo Sepse i kam he, sepse ai personi që ky po ndihmon. Unë bukur. Mua më Edhe ka unë ja sharë, qa më sqarova dhe i përmban. thash që ai personi Ky s'ka para se të shanse vije të ti ta vete, komentoja atë koment, Kaq. unë e kam thënë ja ku e ke Laçiani këtu edhe ke Olsi këtu. Ka profesori e ka thënë 500, i thash unë se di që ke thënë 2000 ti. I thash I kam 500. dhënë 2000 pound, o vlla. Unë e dija jo 500. Unë e dija I kam 500. dhënë 2000, kokër më kokër. Kështu që Edhe më ka sharë, e kupton apo jo? nuk Kaq, dua tani të unë futem qa fare vete, në atë në këto Fabios? muhabete, se unë jam sa me njerëz dhe më ka sha njeri, mos më dha njeri katër më sot. Fare zero. Kështu që do të marr, do të fus në atë në WhatsApp, mos e përmend fare fare këtu. Dëgjohemi prapë vëlla. Unë e di se kemi atë vëlla. Prandaj u futa dhe thash o shok. Nuk e kam, jo prandaj u futa. Unë u futa se tash po rrishin këta, kupton, ku janë që po boshin këta. Gjoj sekondë, o babale, unë di t'i them gjëra të drejtë, o shok. Video që kam bërë, unë kuptohet për ke është, ai boti po të doj të reagoj. Po më Ajo është- dakord jam me ty unë. Video po e të bëj ime me është qëndron. përgjigje vlla, nuk është nuk gjuajta topin. Video ime jote është ka për para 3 gjuajtën ditësh. top, unë Ne është gjuajta video, mbrapa. o profesor, është video para Po. 3 ditësh. Jo çka ke Po se folur po ma dje. merrni në gojë në për live, për ata e kam. Kush Ne ma është ka para marrë tre në gojë, ditësh. Normal që për ata e kam, o vlla. E kupton apo jo? ore? Është Kush- video para 3-4 ditësh, jo Po. kur e zendi me atë, as para atë Ore s'është. po, video E para kupton. 3-4 ditësh vlla, e është sepse njerëz më kanë përmendur në për live, më kanë dërguar njerëzit live, po përmend ky, po përmend ky, po përmend ky. Dhe ti e di se kush më ka përmendur. Dhe për ata është vlla. Kush më ka përmendur për keq? Jo profja kështu, jo profja ashtu, jo leshi, jo preshi. Profes nuk ja ha kari për TikTokun. Hyn këtu për mënyrën e atij të bëri TikTok. Profja s'është e puna në TikTok. Në rregull, o peshka qenë, hajde këtu ore. Lere privatin. Po profesor, më fshirë, na keni Ore, ika nga TikToku dhe prap bas ty vllajsh Po akoma. profe, dola nga Isin e live na shanit. ju se po flisha me Semi dhe tani po flas me atë se po ka paguar faturën, po flasim për punën e gëzimit, o shok. Se s'di ku ka mendë se na lodhë, po flas me avokatin, fol me gëzimin, fol me ty, fol me Fabion, fol me atë. Qia motra dhe prjas atë Ja sekretar. shikon sa i rëndësishëm je aty brenda ti, po ti jesh jashtë. Aha. Po të isha jashtë, ka fiti fik telefonit, do isha zhdukur, do kisha qirë motrën. Ti thu, është do ishte shtash më pa top. E qa na ka gjetur, e qa na ka gjetur, e, aman e. E qia nënë me shok. Ore, dy muaj s'kisha hyrë TikTok, i qifsha motrën e prap njerëzit më mbanin nëpër live duke hedhur kunja për të më sharë, për të më ulur, për të më ofenduar. Po pse eri qifsha motrën? Unë ika. Unë, ajo kishte marrë keq, unë i thash, në qoftë se ka pas gjë me ty, jo, e folin e thash, peshoj ke unë, e baj unë shamen, unë e disha. O vllai, me pak fjalë vllai ishte fiksu aty, ishte fiksu aty. Tani çfarë me bësh vëllai, ne çfarë bëjmë ne tani? thonë. Unë edhe Fabio Lalo nuk e kam ofenduar mbrem, po po bëj një muhabet me Laçianin. Për t'i dhënë zgjidhje një problemi që e kemi bashkë me Laçianin, nuk pres që Laçiani të hyjë me Olsin, kur ne diskutojmë si t'ja bëjmë me Olsin. Dhe nuk i vrash më qafë Fabio Lalës fare mbrem. Se i bie që O, pa vlla, bën des. o, okej, Ose të paktën profesor. të më çoj një mesazh, mua edhe të më thoj, "Ej, wow, unë po ta fusa krau tash ti vazhdo programin." Po s'jam kar. Këtë muhabet unë se di për që më qanë, për që bon që. Tani i bie që ne të dy vlla na bjem qaf Olsi. Dhe unë them o vlla na ram qaf si do bëjmë, o shok. Pastaj ti hyn me Olsin ditën tjetër. Ndërkohë që ne ndoshta- qajmë mallet bashkë si do ta zgjidhim. Ka të drejtë për atë, o Leçian. Tani si i bie o shok, Ti i mund bie që ti i futesh. thoj Olsit çka kam bavosur me ty. Ti mund të Një gjë, futesh. një gjë. Edhe Olsi mund të futet, se Olsi ka thënë u futem me çdo njeri, s'na ka thënë gjë. Kurse ai zotëria ka thënë edhe mua ma ka bërë. Një gjë. Ë, këtu, në qoftë se ai personi nuk e ka problemin me mua, pa e ka me ty dhe unë mund të nemojmë këtë rast, unë bëj live me ata, për shembull, unë E live. ka dhe me ty dhe me mua. A, a, në qoftë se e ka Dhe dhe ne me të mua, dy diskutojmë si do i gjejmë zgjidhje, o vlla, si do e frymë gomën e makinës. është ndryshe. Ti vetëm me Olsin dhe i thoj, ai do e frytë gomën me pompë 50 lekëshe. Po E kështu profesor, i bie tani. Tani mua gjë çik ta sezon jam me sedër. A, Unë isha me do të Keshi, ndani valla kam lënë punë Keshi tonë vetëm për se ti, zotin. vllai, se Do futem unë çik me jam Keshin do. në çuna, ma bëni hallall mu. Qetësohuni e vllai, pastaj i hyj Falën e për pa keshit, hik. Ju rrit Zoti. Se Qa thua, bro?